Lundimit është i djali i madh u shku me djalë. Edhe pa janë njerëz edhe rreth i ngushtë familjar. Ma lanë mu si gjysh, gjysh, një të ditë, hajde, edhe më më shmende me një çekin. A ho me në votë, asë një votë. Edhe unë ishë nga tru, ishë thanë ja. Kur vjet nusja, më gjyshët, për në zënë me bo çekinin, me zënë me udhëtu me avion, që me bo çekinin, edhe ja dharë ati gjyshit ka baba i nusës. Dihet më ata fitojnë gjithmonë. Një servil, një që me thanë. E hodhi, ai propozoi një emën habitshëm. Djali tha kam qefi e një Umut. E hodhi në votë fitoj. Ka maru mas Umutit. Se ka hej bujet i herë Umutit. Se dhe ditë shkru, a besën që ka dek me Umutin gojë. O bes, si të po mutin, si e thëshin shkurt. Në dashnia, ja, nuk do ta them, unë e them me kondit, që spektatori ma kërkon me duar torkitje. Umutin, për shkurt, e thrasim kak.